Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Rryesorë me mua sonde në program, janë Faik Basha, mirëmbrëma Faik. Klementin Mile, mirëmbrëma Klementin. Mirëmbrëma. Rezart Thubi, mirëmbrëma Rezart. Dhe Roland Beko, mirëmbrëma Roland. Fillimisht flasim pak për lajmin i cili u dha ditën e shtunë mbrëmje në lajmet tona në orën e fundit me Emilian Islamin, aty ku eksperti i kriminalistikës, profesor Ervin Karamuço, themi plasi një bombë. Ai foli për 3 të ndaluar të huaj në protestën e Sali Berishës. Lajmi më pas ka bërë sigurisht një ortek, krau tjetër e ka mbrojtur, ka thënë që ato kanë qenë turista, ndërkohë duket që edhe segmentet policisë kanë qenë të zonat në befasi nga ky lajm, pra nga arrestimi, ndalimi dhe më pas ndjekja në gjendje lirë penale këtyre 3 shtetasve italianë. Por më shumë për këtë le të lidhem edhe një herë me profesor Karamuçon. Ervin, mirëmbrëma. Mirëmbrëma zoti Balla. Atere, nëse mund në thuash diçka më shumë për bombën që plase vetë, pra për 3 italianë të ndaluar në protestën e Sali Berishës. Po doja ato kanë qenë 3 turistë. Atere, për të dhënë më shumë mundësi, mund t'ju konfirmoj që nga informacionet parapraga që ka siguruar policia e shtetit, 3 këta shtetas italianë janë të moshës 24-25 vjeç. Njëri prej tyre me sistemin tim s'ka hyrë nga Kosova në Shqipëri, shpak e habitshme, ndërsa 2 të tjerët nuk figurojnë fare në sistemin tim. Policia ende po heton se në çfarë mënyrë kanë hyrë këta brenda territorit të Shqipërisë. Ervin, ndjesë të ndërpres. Ne kemi një sfundi ka hyrë në fuqi marrëveshja, mos gaboj prej që hyrë çdo vit në fuqi midis Shqipërisë dhe Kosovës për temi lehtësimin e kontrolleve kufitare. Praktikisht heqjen e tyre, vetëm kur kalojnë makina me targa tuaj të regjistrohen. Me sa duket njëri për italianëve duhet të jetë regjistruar në këtë mënyrë, po 2 tjerë nga mund të kenë tyrë se s'ka një mundësi tjetë se si ty të hysh nga Shqipëria i pa kontroluar në kufi, në rastet përveç Kosovës, kuptohet, i shpjegova rrethana. Atëherë, Sokol mund të konfirmoj që po hetohet edhe qëndrimi i paligjshëm, shkelja e kufirit toksor, pra janë disa rrethana të cilat policia ka ngritur dyshime dhe po heton mbi 2 shtetasit italian. Njëri prej tyre ka emër dhe mbiemër arab. Arab, pra ka dokumenta italiane, por origjina e tij është arabe. Po thoni ju. Tani, nga të dhënat, unë nuk i kam parë vetë, po nga të dhënat që më referojnë, di të them që unë nuk kam parë në Tiranë turist me maska, në mes të turmës, duke bërë veprime të dhunshme në drejtim policisë. Dhe këto janë referuar prokurorisë, me emra konkret italianëve të arrestuar në flagrant, me pasaportat e tyre, edhe me deklarimet paraprake që ata kanë dhënë. Po cilat janë deklarimet paraprake, Ervin? Tani ka një mos rakordim midis të 3 këtyre personave, përpara deklarimeve zyrtare me shkrim, ka pasur dyshime të forta, të nënkuptuara, prej njërit prej tyre që edhe mund t'jenë paguar. Por, sigurisht policia po heton, si kanë ardhur, kush i ka sjell, kush i ka futur në turm, dhe pse kanë ushtruar akte të dhunshme ndaj policisë. Atëre, Ervin, sa për saksi, po i themi dhe emrat e këtyre, a i më ju tha që ka njëri për tyre ka emër mbiemër arab, a i quhet Husem Busri, apo Busri, i ditlindjes i vitit 2001 shtetas italian, një tjetër George Kasu, edhe ky nuk duket me emër mbiemër italian, po edhe ky është me dokumente italian, pra nga emri mbiemër duket ose Moldav, ose Rumun. Në kohë tjetër është Fabio Perabello, ky duket italian, ky është i ditëlindjes 2002, pra ky është edhe një vit më i ri se sa këta. Pra bëhet fjalë për 24 vjeç, 25 vjeç maksimumi mosha atyre mesatare, mosh fiks për grupin e zjarrit, duhet thënë. Po ideja është që këta pse thua ti që ka rëndësi
fakti që njëri për tyre vjen nga Serbia. Unë e përmenda pak në editorial, nuk e di jam dëgjove, që fakti është që tregu i killerave me pagesë, i armëve që përdoren për veprimtari kriminal